Problemi i energjisë elektrike për banorët e fshatit Kolonjë është kthyer në një mangë të vërtetë. Të intervistuar nga Syri Televizion, banorët pohojnë se pavarësisht se janë taksapagues të rregullt, ata vuajnë mungesën e energjisë elektrike. Kam 8 muaj që jetoj në Gjirokastër më shumë, tani kam ardhur këtu, po kam dëgjuar nga këta fshatarë që ka patur shumë mungesë korrentit. Vë një gjel, fikë drita, vëm bukun me të papjekur. Kështu ka vazhduar tër dimri, thonë. Këtu vijin, këtu ikin, me kohë të mira, se të jetë një dimër, detyrimisht bie një shtyllë, bie, nuk ka korrent. Po, kur i duan i presin, kur u bëhet atyre i nezën, asë njoftojnë, asë bëjnë, asë... Pavarësisht se banorët e kanë ngritur zërin disa herë dhe kanë dërguar ankesa në bashki, askush deri më tani nuk i ka dhënë zgjidhje problematikës, e cila është mbartur prej vitesh. Erdhi dhe deputeti, bëm dhe ato për 25 prilli na premtuan do von tela e më the tash, asgjë s'u bëna mashtrua. Këto ditë që kemi kështu, nisën në 2 orë, fiken 3 orë. Ky avas ka, mos tem ka një vit, po mos tem e 2 vjetë. Të kërë plaku, të kërë administratori vish komunës, të kryetari bashkisë që në ka ardhë këto, gjithë bënet, është problematike. Jam mbi 300 banorë në fshatin Kolonjë, të cilët përballen çdo ditë me mungesën e energjisë elektrike, ku pa dyshim, situata përkeqësohet gjatësinë së rreshjeve, pasi edhe linjat elektrike janë të amortizuara.